Do të ndalemi së pari tek historia e mjekut Dervish Hasi, 40 vjeçar, kardiokirurg në sanatoriumin këtu në kryeqytet. Gjithë sot më ka qenë seanca për vlerësimin e masës së sigurisë së tij dhe gjykata vendosi ta lënë masë sigurisë me burg. Mirë, po ka diçka në fakt se përket edhe hetimeve është ndryshuar akuza. Për më tepër, ne informon kolegu Sokol Demo. Sokol, mirëdita të përshëndes, çfarë mund ta përcjellësh dhe pse është ndryshuar akuza ndaj mjekut 42 vjeçar? Po, Andi, përshëndetje. Në fakt, ditën e sotme pra rreth orës 8:30 ka dalë përpara gjykatës Dervish Hasi, 42 vjeçari i cili është arrestuar dy ditë më parë në lidhje me superskandalin pra të publikuar përmbajtjen për rreth 2 vite të një vajze të mitur, të cilën e prezantonte pra si gruan e tij të katërt. Në fakt gjykata ka komunikuar atij masën e sigurisë arrest në burg, edhe çfarë ka kërkuar edhe prokuroria e Tiranës në lidhje me 42 vjeçarin. Megjithatë, nëse fillimisht ka patur një akuzë në lidhje me prostitucionin e cila ishte vënë nga ana e policisë së Tiranës, me sa duket tashmë prokuroria ka bërë një rikualifikim të veprës penale dhe tashmë ai nuk akuzohet për prostitucion, por për dy vepra të tjera penale, pikërisht për trafikimin e të miturve dhe njëkohësisht edhe për sa i përket pornografisë. Pra këto janë dy akuzat e tij të reja, të cilat janë nga arkimi i tij. Nuk di nëse mund të themi se e ka rënduar apo e ka lehtësuar pozitën e mjekut. Fakt, Andi, nëse do t'i marim pra të dyja këto vepra penale në analizë, që sigurisht kur bëhen me fëmijë të mitur poshtë moshës 18 vjeçare, sigurisht që rëndohen dhe e çon deri në 10 vite pra veprën penale të dënimit në pas hetimeve në mënyrë maksimale. Gjithsesi, sigurisht që policia e Tiranës në bashkëpunim me prokurorin kanë patur një vështirësi për sa i përket përcaktimit të veprës penale. Ka patur një diskutim edhe për sa i përket një tjetër vepre pra që mund t'i shtohej 42 vjeçarit, marrëdhënie seksuale me të mitura, por nuk plotësohen kushtet në rastin konkret. Duke padur parasysh se vajza e mitur pra në periudhën kur është marrë pra nga 42 vjeçari ka qenë 14 vjeçe e 5 muaj, çfarë do të thotë se ka kaluar pragun e veprës penale. Dhe nëse do të ishte poshtë moshës 14 vjeçare, do të plotësoheshin kushtet e veprës penale të tillë. Dhe në një farë forme ka patur diskutime të gjata të policisë dhe prokurorisë se cila është pra vepra penale që i shkon për shtat në rastin konkret të 40 vjeçarit. Megjithatë, në rastin e pornografisë është shtuar vepra penale për shkak se në aparatin e tij celular janë gjetur video të shumta pra të vajzës së mitur, të cilat janë shpërndar pra në grupe chati, çfarë do të thotë që në një farë forme video të cilat janë shpërndar edhe te gratë të tjera, pra njëra prej tyre bashkëshorte zyrtare dhe dy të tjera bashkëtuese të 42 vjeçarit dhe në këtë formë, të paktën sipas logjikës fillestare juridike të prokurorisë së Tiranës mendohet se kemi të bëjmë pikërisht me pornografi dhe trafikim të mitujve për shkak të shpërndarjes së këtyre videove me përmbajtje seksuale. Nga ana tjetër, sigurisht që në sallën e gjyqit, të paktën e cila ka qenë një gjyqi mbajtur me dyert të mbyllura, prokuroria por njëkohësisht edhe gjykata e Tiranës tregohen relativisht të rezervuara për dhënë detaje të deklarimeve të 42 vjeçarit, duke padur parasysh se kemi të bëjmë pikërisht me një rast të një vajze të mitur pra nën moshë dhe që historia sigurisht që ka marrë për masa të mëdha. Dhe pa diskutim që tregojnë shumë të rezervuar për dhënien pra të detajeve të deklarimeve të 42 vjeçarit apo të mënyrës se si është bërë vepra penale për një kohë prej rreth 2 viteve nga ana e këtij të fundit. Por nga ajo që kemi zbardhur pra që më herët në lidhje me situatën dhe me ngjarjen në fjalë, policia me sa duket ka patur disa informacione në mënyrë krejtësisht indicjesh për rastin konkret dhe ka patur përgjime të 42 vjeçarit, të cilët kanë vërtetuar pra veprën penale dhe marrjen të kësaj vajze pra për një periudhë 2 vjeçare. Theksojmë që kjo e fundit edhe në dëshminë pra që ka dhënë fillimisht pranë policisë është shprehur se gjithçka e ka bërë me dëshirë, madje në një farë forme nuk ka patur asnjëherë posi pasaj një dhunë të ushtruar nga ana e 42 vjeçarit. Por sigurisht që hetuesit kanë dyshime të shumta që vajza mund të jetë indoktrinuar duke padur parasysh që 42 vjeçari vepronte deri diku edhe si një radikal në islamik në rastin konkret dhe mund të ketë shfrytzuar pra edhe besimin për
për të shkuar drejt një bindje të 14 vjeçares, një vajzë krejtësisht të mitur, dhe për të bindur një farforme që do ta merrte atë ta prezantonte si gruan e ditë katërt. Relativisht prej 3 apo 4 ditësh pra mund të qëndronte vajza në kopaskohe me 42 vjeçarin dhe më pas rikthehej sërish në banesën e tij. Por që sigurisht policia ka patur vështirësi për të bërë të mundur të gjithë dokumentimin e ngjarjes. Pe, nuk e di mjekët, kolegët e 42 vjeçarit, apo dhe nuk e di gratë e tjera, pra bashkëshortet e tjera, a kanë thënë diçka në lidhje me faktin që i tashmë po hetohet, dhe si po vjojnë hetimet përveç këtyre dy akuzave që tashmë janë zyrtarisht nga prokuroria. Pra le të themi në aspekte tjera nuk e di edhe me faktin që ishte një besimtar, praktikant, lidhjet në xhamish mund të ketë pasur. Në fakt, Andi, sigurisht gratë, ose më sakt, bashkëshortja ti zyrtare, sepse ligji shqiptar nuk pranon martesa të trefishta, apo edhe qoftë edhe të dyfishta. Dhe dy të tjerat janë marrë në pyetje nga ana e policisë Tiranës, por nga ajo që ne kemi arritur të zbardhim, ato nuk kanë deklaruar pothuajse asgjë, kanë kyçur gojën përpara hetuesve të policisë Tiranës. Nga ana tjetër, mjekët dhe kolegët e 42 vjeçarit, në fakt, një pjesë e mirë e tyre, të paktën me ata që kanë patur një afrimitet më të lartë, qoftë miqësor, qoftë edhe shoqëror me të, kanë patur dijeni që ai frekuentonte pra tre gra. Por në asnjë mënyrë asnjë prej tyre, të paktën nga komunikimet që kemi patur me disa prej tyre edhe përmes kolegëve tan përgjatë ditës së ndjeshme, nuk kanë patur asnjë dijeni që ai shfrytëzonte pra një 14 vjeçare, një 16 vjeçare më sakt tashmë të kohëve të fundit në lidhje me prezantimin e saj si një gruan e tij të katërt. Dhe një farforme janë ndjerë deri diku edhe të shokuar për situatën e krijuar. Nga ana tjetër, po vetë kolegët e tij prapa kamerave sigurisht shprehen se në një farforme ai e tregon të radikalizmin e tij të besimit në raporte dhe me të tjerët. Por që sigurisht kjo do të mbetet në kuadrët e hetimeve të prokurorisë të Tiranës për të vërtetuar nëse ka apo jo natyrë të tillë pra në vijim përdorjet besimit për të mashtruar një farforme dhe për të marrë vajzat mitura si në rastin konkret në lidhje me prezentimin e saj si gruan e tij të ardhshme. Nga ana tjetër, kjo histori, kjo ngjarje ka detyruar tashmë policinë e Tiranës që sigurisht në bashkëpunim me prokurorinë të ketë një filtër dhe një verifikim të veçantë kryesisht të xhamisë ku në fakt shkonte dhe kryente rritet fetare 42 vjeçari për të parë nëse ka raste të tilla të pa precedenta të cilat sigurisht mund të ketë pra bashkëtes me më shumë se një grua pra nga besimtar të tjerë dhe kjo do të jetë një sfidë e vogël për policinë për të shkuar dhe për të gjetur raste të tilla që në fakt të shmangen pra ngjarje të cilat sigurisht sillen në vëmendje nga kjo e këtyre dy ditëve të fundit pra të një vajze të mitur që sigurisht mund të jetë një histori e përsëritur. Në fakt Andi ndoshta për ta mbyllur, ka burime të ndryshme nga prokuroria dhe nga policia e Tiranës që sigurisht mund edhe ti vjojnë të jetojnë, por burimet të tjera të jashtme të shoqatave të ndryshme dhe qytetarë të thjeshtë të cilët e konsiderojnë këtë ngjarje si thjesht majën e icebergut, dhe raste të tilla dyshohet se mund të jenë shumë të zgjeruara, por që sigurisht kërkojnë verifikim dhe hetim shumë të thelluar për të shkuar drejt zhbërjes së një fenomeni të tillë i cili në fakt nuk është as pak në traditën e shqiptarëve. Mirë, faleminderit shumë, faleminderit për raportimin.